Gjashtë efektivët e policisë private Jaguar Security, të cilës ju hoqë dhe leja, kanë shpërdoruar detyrën në bashkëpunim në 9 shkurt të 2017-ës kur në eskortën e tyre u grabitën 3.2 milion euro. Por çfarë shkeljesh kryen këta efektivë, të cilët tashmë do të përballen me drejtësinë? Mos vendosja e çantës me sistemin e gjurmimit GPS tek thasët me para sipas prokurorisë e shpërdorim detyre dhe këta efektivë e kanë bërë me veti këtë veprim, sqaron akuza. Nuk kanë telefonuar më njëherë sallën operative pas grabitjes, siç e përcakton rregullorja. Mungon instruktazhi punonjësve të kompanisë së sigurimit që kanë transportuar para, se si duhet veprohen në raste të tilla. Makinat nuk kanë qenë blinduara dhe janë deportuar nga predat e plumbave të qelluara për grabitësve. Kjo do të thotë se të gjithë personat nuk duhet që të lëvizin me këto makina, pasi janë jashtë standardit. Në këto kushte, pa eksperiencë, duke shkelur ligjin, punonjësit me dashje direkte kanë shpërdoruar detyrën. Ata me dashje kanë shkelur ligjin duke mos respektuar kushtet e sigurisë. Personat përgjegjës, të cilët me dashje direkte i krijuan kushte grabitësve të merrnin parat, janë Fatmir Gapi, Xhelil Metaj, Dashamir Balla, përparim Logu, Endrit Daci dhe Egent Jandedja. Për të njëjtën ngjarje po heton dhe prokuroria e krimeve të rënda, e cila deri më tani ka 10 persona në pranga dhe 4 në kërkim, mes tyre kryesorin e grupit të grabitësve, Admir Muratajn.